Të nderuar teleshikues, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishtere Orthodhoks. Pra, do të vazhdojmë dhe në këtë emision për të folur për Ungjillin sipas Mateut dhe për ta komentuar këtë Ungjill. Në dy emisionet e kaluar kemi folur për kapitullin e parë dhe të dytë, në këtë emision do të flasim për kapitullin e tretë. Është mirë që së bashku të mbajmë edhe shkrimin e shenjtë përpara, të hapim tek Ungjilli sipas Mateut dhe para se të fillojmë leximin e Ungjillit, është mirë të bëjmë një lutje. Zot njeri dashur, bëj që shkëlqejnë në zemrat tona drita e kulluar e njohjes së unisate, çel sytë e mendjes sonë për të kuptuar mësimet e tua ungjillore, jepna dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim të gjitha epshet trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti je ndriçim i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Zoti Krisht, o Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdim bashkë me atin e panisë, me shpirtin e të shenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Pra, siç tham, sot do të komentojmë kapitullin e 3 të Ungjillit sipas Mateut dhe le ta lexojmë atë në fillim. Dhe në ato ditë vjen Joan Pagëzori duke lëqitur ndër shkretirë të Judes, duke thënë: "Pendohuni sepse u ofrua mbretëria e qiejve. Sepse ky është ai që u fol nga profeti Isaia që thotë: Zëri i atij që bërtet ndër shkretë të tjerë, bëni gati ullën e Zotit, bëni rrugët e tij të drejta." Dhe Joani vetë kishte të veshurit e tij prej qimesh gamile dhe brez të lëkur të rreth mezit të tij, dhe ushqimi i atij ishte karkalec e mjalt i egër. Atëherë dilte jashtë tek ai Jeruzalemi dhe gjithë Judea dhe gjithë vinin qark Jordanit dhe pagëzoshin do Jordan nga hy duke rrëfyer fajet e tyre. Dhe kur pase shumë nga farisejt e saduçejt po vinë ndë pagëzim të tij, u tha atyre: "Pjellë në përkash, cili ju tregoi juve të ikni nga zemërimi që vjen? Bëni pra pemë të vyera për pendim, dhe mos shkoni ndërmend të thoni në veten tuaj: atë kemi Abrahamin, sepse po ju them juve se Perëndia mund edhe nga këta gur t'i ngrejë djem Abrahamit. Edhe tashti sopata ri pranë rrënjës së drurve, çdo dru pra që s'bën pemë të mirë pritet e idhen në zjarr. Unë pagëzoj juve me ujë për pendim, por ai që vjen pas me është më i fortë se unë, të cilin nuk jam i Zotit t'i mbaj këpucët. Ai do t'ju pagëzoj juve me frymë të shenjtëruar e me zjarr. Ai ka lupatën ndër dorë të tij dhe do të qëroj lëmin e tij, edhe do të mbledh grurin e tij ndë gronar dhe kashtën do ta djeg ndë zjarr të pashuar." Atëherë Jesusi vjen nga Galilea ndë Jordan tek Johani që të pagëzohet prej atij. Por Johani e ndalonte atë duke thënë: "Unë kam nevojë të pagëzohem prej teje, e ti vjen tek unë." Edhe Jesusi u përgjigj e i tha: "E lerë tashti, sepse të kështu ngjaneve të mbushesh çdo drejtësi." Atëherë e la atë. Dhe Jesusi pagëzua dhe për njerë doli nga ujit, dhe ja tek u hapën qetë dhe pa frymën e Perëndis duke zbritur po si pullum, e duke ardhur mbi atë. Dhe ja një zë nga qiejt që thoshte: "Ky është biri im i dashur që e kam pëlqyer." Pra, të dashur më Krishtin dhe miq të Ungjillit, ky është kapitulli 3 i Ungjillit sipas Mateut. Atëherë le të fillojmë së bashku ta analizojmë ose ta komentojmë ashtu siç na interpreton Kisha e Orthodhokse dhe Etrit e Shenjtë këtë kapitull të 3 të Ungjillit sipas Mateut. Dhe fillojmë me rjeshtën e parë. Në ato ditë vjen Joan Pagëzori duke lëqitur ndër shkretirë të Judes duke thënë: "Pendohuni se u ofrua mbretëria e qiejve." Ungjillori Mateut thot në ato ditë, që do të kuptoj fjalët kur Isu Krishti u shfaq tek populli i Izraelit. Dim që Zoti Jezu Krisht u lind në Betlehem të Judes, por askush nuk e mori vesh lindjen e tij, vetëm pak njerëz, pra ishin barind edhe magët. Të tjerët nuk e dinin që kishte lindur dhe kishte ardhur mbreti i Judes, pra kishte ardhur Mesia. Dhe Zoti Krisht deri në moshën 30 vjeçë qëndroi në shtëpinë e Josifit në Nazaret, dhe të gjithë mendonin se ai ishte biri i Marangozit. Por kur mbushi moshën 30 vjeç, ai filloi misionin e tij si Mesia, si Krishti i popullit Izraelit dhe shpëtimtari i Izraelit dhe i gjithë kombeve. Dhe vazhdojmë dhe na thuhet tek vargjet e para, erdhi Joan Pagëzori. Joani si mosh ishte 6 muaj më i madh se Jesusi, dhe këtë kemi tek Ungjilli sipas Lukait. Pra Elisabeta mbeti shtatzar me burrin e saj Zarian 6 muaj para se Virgjëresha Mari të mbarse nga Shpirti i Shenjtë.
Dhe vetëm 2 fëmijë shpëtuan nga masakra që bëri Herodi i Madh. Isu Krishti, biri i Perëndisë dhe biri i Vigjëreshës, i cili u largua nga Josifi për gjithë natën për të vajtur në Egjipt dhe, siç tham dhe në emisionin e kaluar, edhe Joan Pakzori, të cilët Elisabeta dhe ati Tizaria e çuan në shkretir. Dhe aty në shkretir qëndroi Joan Pakzori edhe ai deri në moshën 30 vjeçe dhe pastaj u shfaqe si profet tek populli i Izraelit. Dhe Joan Pakzori erdhi në kohën kur në Judeo udhishte Pilati dhe në Galile ishte Herod Antipa. Herod Antipa ishte dhe biri i Herodit të Madh. Dhe u shfaq, siç na thotë tek Ungjilli sipas Lukait, në kohën e Cezar Tiberit. Dhe në vitin 15 të mbretërimit të Cezar Tiberit, na thotë tek Ungjilli sipas Lukait. Dim se Cezar Tiberi erdhi në fronin perandorak në vitin 767 nga themelimi i Romës dhe po ta llogarisim, Joan Parense Pakzori është shfaqur në vitin 29 mbas lindjes së Krishtit në popullin e Izraelit. Dhe kështu ai filloi misionin e tij publik si një profet dhe siç do shikojmë si pararendës, ai që ishte përpara Mesias, përpara Krishtit. Predikonte në shkretirin e Judes. Joani paraqitej në një mënyrë të çuditshme në shkretirin e Judes. Shkretira e Judes ishte afër dhe lumit Jordan. Ai predikonte për një gjykim hyjnor që do të vinte në fillim tek populli i Izraelit. Dhe në qoftë se njerëzit donin të shpëtonin këtij gjykimi hyjnor, ata duhet të pendoheshin. Dhe shkretëtira e Judes ndodhej në anën perëndimore të detit të vdekur. Pra, po ta shikojmë nga ana gjeografike, kemi detin e vdekur dhe duhet dini se poshtë detit të vdekurit janë gërmallat e 2 qyteteve perverse, Sodoma dhe Gomora, pra aty ka qenë një luginë e madhe, por këto 2 qytete u shkatruan në kohën e Abrahamit, ku Zoti erdhi ndëshkoi banorët pervers të këtyre 2 qyteteve. Pastaj nga kemi dhe shkretëtirën e Judes dhe kemi pastaj dhe lumin e Jordanit. Shikoni se Joan Parensi thoshte pendoni se u afrua mbretëria e qeve. Pra, fjala e parë që tha Joan Parensi Pakzori, që ishte një profet që ishte ardhur mbas shumë kohësh te populli i Izraelit, sepse populli i Izraelit kishte një vakum të madh të profetëve, pra nuk kishte profet për gati shumë vite. U shfaq Joan Parensi Pakzori. Po çfarë tha ai në fillim? Pendoni. Pra, populli i Izraelit duhet të pendohej sepse me jetën e tij mëkatare ishte larguar nga Perëndia. Dhe fjala pendim nuk do të thotë thjesht një gjendje keqardhje për ato që ke bërë. Fjala pendim do të thotë një kthim 180 gradë nga një rrugë e gabuar, pra të ndryshimit të mendjes dhe të gjithë jetës. Dhe jo vetëm Joan Parensi Pakzori tha pendoni, por dhe vetë Zoti Jezu Krisht kur e filloi në mënyrë publike misionin e tij mesianik, tha pendoni se mbretëria e qeve është afër. Shikoni se Ungjillori ma the nuk thot mbretëria e Perëndis, po thot mbretëria e qeve. Dim që ky ungjill ju drejtua në fillim izraelitëve, po do dim se izraelitët sipas urdhit që Zoti tha mos e përdor më kot emrin e Zotit, kishin frikë ta përdorin emrin e Zotit të Perëndis dhe ata nuk thonin Jave, por Adonai, që përkthehet në greqisht Kyrie. Dhe prandaj edhe ungjillori ma the thot mbretëria e qeve. Pra mbretëria e qeve dhe mbretëria e Perëndis është e njëjta mbretëri. Dhe për mbretërinë e qeve ka folur profeti Daniel. Për shembull, profeti Daniel kur interpretoi ëndrrën e Nabukodonosorit, i cili ishte mbret i parë ose perandori i parë në botë i Persis, ai pa një ëndër, pa një statujë të madhe dhe koka e statujës dhe gjoksi ishte prej ari, pjesa tjetër ishte prej argjendi, poshtë ishte prej bronzi dhe këmbët ishin prej hekuri dhe në fund ishin hekur dhe argjil. Askush nuk ja interpretoi dot të ëndër Nabukodonosorit, i vetmi që interpretoi ishte profeti Daniel. Dhe profeti Daniel i tregoi Nabukodonosorit 4 perandori të mëdha që do vinë në gjithë historinë e njerëzimit. Pra perandoria e madhe ishte kjo e Ar, që i takonte Persis, pastaj vinte perandoria siriane, vinte perandoria greke dhe vinte dhe pastaj në fund perandoria romake. Në kohën e perandorisë romake, e cila në fund kjo do të coptoj, atëherë do vinte mbreti i mbretërve.
Dhe ja çfarë thot profeti Daniel kur e interpreton ëndrrën. Në kohën e këtyre mbretërive, Perëndia i qiellit do dërgojë një mbretëri që nuk do të shuhet kurrë dhe do të ekzistojë përjetë. Përsëri, profeti Daniel na thot qartë për ardhin e Jezu Krishtit si mbreti i mbretërve. Dhe shija disa vegime natën dhe ja mbi e qiellit po vinte dikush që ngjante një biri njeriu. Ai arriti deri te lashti dhe ju ofrua atij. Ati ju dha sundimi, lavdia dhe mbretëria, me qëllim që gjithë popujt, kombet dhe gjuhët i shërbejnë sundimit të tij, që është një sundim i përjetshëm, që nuk do të kalojë nga mbretëria e tij dhe është një mbretëri që nuk do të shkatërrohet. Pra, mbreti i mbretërve që pritej të vinte ishte Mesia ose Krishti, që populli i Izraelit e priste. Në atë kohë populli i Izraelit ishte i pushtuar nga romakët, të cilët ishin pagan. Ky ishte një paradoks për popullin e Izraelit, sepse ata nuk mund ta pranonin jo vetëm pushtimin romak, por ndotjen që romakët si pagan bënin vendit të shenjtë të Izraelit. Prandaj, ata prisin me padurim ardhjen e Mesias, që sipas konceptit tyre do të ishte një udhëheqës ushtarak politik që do të shoqëronte ata nga Roma dhe do ndërtonte pastaj mbretërinë e Zotit, një perandori sipas tyre që do shtrihen në gjithë botën dhe gjithë bota do ishte në sundimin e Izraelitëve. Kjo ishte një interpretim i gabuar të asaj çfarë kishin thënë profetët, sepse mbretëria e Zotit nuk ishte një mbretëri toksore, po siç do shikojmë më vonë kur të komentojmë Ungjillit, do të jetë një mbretëri qiellore, shpirtërore, që tani ajo është në zemrat e besimtarëve. Por vazhdojmë edhe më poshtë në këtë kapitull na thuhet sepse ky është ai që u fol nga profeti Isaia, që thot: zëri i atij që bërte në shkretir, bëni gati udhën e Zotit, bëni rrugën e atij të drejtë. Por Johan Parentës e Pagëzor kishte profetizuar profeti Isaia 700 vjet përpara Krishtit. Dhe ai e quan Johan Parentës e Pagëzor zë në shkretëtir. Pra, Johan Parentësi quhet si tham Pagëzor sepse ai është zëri që paralajmëroi ardhjen e fjalës. Fjala është biri i Perëndis, ashtu siç thotë Shën Johan Ungjillori në kapitullin e parë, në fillim ishte fjala dhe fjala ishte Perëndi dhe fjala ishte me Perëndin. Dhe ky zë që tregoi fjalën, pra birin e Perëndis, ai me të cilin u krijuan të gjithë të dukurat pa dukurat dhe që do vinte si Mesia shpëtimtari i popullit Izraelit, do ta parathoshte Johani që interpretohet si një zë. Dhe bëni rrugët e atij të drejta. Fjala bëni rrugët e atij të drejta nuk e ka fjalën për të shtruar rruga, autostradë, por bëni rrugët e zemrës të drejta që të vijë mbreti, siç thash, në zemrat tuaja, sepse mbretëria e qiellit mbretëron në zemrat e besimtarëve. Por vazhdojmë edhe flasim edhe për vargjet e tjera, dhe Johani vetë kishte të veshurit e tij një veshje prej qimesh gamile dhe brez të lëkurt rreth mezit të tij dhe ushqimi i tij ishte karkalec e mjalt i egër. Ungjillori Mateut na pikturon Johan Parentës e Pagëzor në pamjen e tij të jashtme se si ai u prezantua tek populli i Izraelit. Kjo veshje e Johan Parentës e Pagëzor ishte një veshje që ngjante me profetin Ilia, ashtu si na thuhet dhe te libri i dytë i mbretërve. Por Johan Parentës e Pagëzor jetonte në një varfëri ekstreme, ashtu si ishin dhe të varfrit e popullit i Izraelit. Dhe shikojnë jo vetëm veshjen, që ishte thjesht një sa për të mbajtur trupin, por edhe ushqimi i tij ishte minimal, pra ai ushqej me karkaleca dhe me mjalt e egër. Karkaleca ka dy interpretime. Ishin karkaleca insekte, pra që ne i dim, të cilët njerëzit e varfër nga që nuk kishin çfarë të hanin i pishin dhe i hanin, por karkalet quhet edhe një bim që rritej në shkretinë e Judes, të cilët mendohet se këtë konsumonte Johan Pagëzori dhe mjalti i egër kuptohet gjërat gjendeshin në natyrë. Pra ishte një ushqim minimal dhe Johan Parentës e Pagëzor bën një jetë asketike, një jetë si them angjëllore, i shkëputur tërësisht nga bota sepse ai u rrit në shkretir. Prandaj dhe nëpër ikona të kishës ortodokse, Johan Parentës e Pagëzor paraqitet edhe me krah angjëllor, për treguar se ai bëri një jetë angjëllore dhe asketizmi është një imitim i jetës angjëllore, sepse ëngjëjt nuk janë të lidhur me gjërat materiale, prandaj edhe neve kur asketizojmë ose kreshmojmë, në një farë mënyrë i afrohemi jetës angjëllore dhe bëjmë jetë
shpirtërore. Dhe vazhdojmë dhe na thuhet, atëre dilte jashtë tek ai Jeruzalemi dhe gjithë Judea dhe gjithë vendi i qark Jordanit. Pra, tek ai fillon të rendin pothuajse gjithë Izraeli, pra në fillim fare Jeruzalemi ishte kryeqendra e Izraelit, pastaj ishte Judea, pastaj vendi rreth Jordanit. Dhe fama e Joan Parentësit e Pagëzorit u porap, sepse ishte një kohë gati shekullore që nuk ishte profet tek populli i Izraelit. Dhe mendonte populli i Izraelit se i kishte haruar Perëndia aq më tepër kur ata ishin dhe të pushtuar nga romakët. Dhe rendin tek ai. Ardha e Joan Parentësit e Pagëzorit në brigjet e lumit Jordan bëri shumë përshtypje dhe tek ai vinin pothuajse të gjithë. Dhe vazhdon në vargun 6 të kapitullit parë, të kapitullit të 3 dhe na thuhet: dhe pagëzoheshin në Jordan nga ai duke rrëfyer fajet e tyre. Joan Parentësi e Pagëzor e filloi shërbesën e tij edhe me anë të pagëzimit. Pagëzimi ishte një ritual, një zhytje në ujë në lumin e Jordanit dhe pagëzimi i Joanit ishte një pagëzim përgatitor, ashtu siç e kishte thënë edhe profeti Ezekiel. Do të lëshoj pastaj ujë të pastër mbi ju dhe do të jeni të pastër. Do t'ju pastroj nga të gjithë ndyrësirat tuaj, nga të gjithë idhujt tuaj. Pra, pagëzimi me ujë ishte një ritual në dhjetën e vjetër, këtë përdonin edhe paganët dhe pagëzimi i Joanit ishte një pagëzim si një shenjë pendimi. Pra, Joani kishte ardhur si pararendës për të përgatitur popullin e Izraelit që të priste Mesian, pra të priste Krishtin. Dhe shenja e përgatitjes tyre që është pendimi është pagëzimi. Prandaj ata që pranonin predikimin e Joanit që ftonte për pendim, atëherë ata pagëzoheshin me ujë. Por dim që vetë Krishti pastaj do të urdhërojë një tjetër pagëzim. Dhe pagëzimi i Krishtit është pagëzimi i vërtet, sepse tek Ungjilli sipas Joanit thotë: me të vërtet, po i them se kush nuk ka lindur nga uji dhe nga fryma, nuk mund të hyjë në mbretërinë e qiellit. Pra, pagëzimi i Joanit që pagëzim vetëm me ujë, kurse pagëzimi i Krishtit është një pagëzim me ujë, por edhe nga fryma, pra nga shpirti i shenjtë. Dhe ky është pagëzimi i vërtet që na bashkon me Krishtin dhe na bën bij të adaptuar të Perëndisë. Por vazhdojmë dhe lexojmë në vargun 7 të kapitullit të 3 dhe ku na thuhet: edhe kur pa se shumë nga farisejtë e saduqejnë po vinë në pagëzim të tij, u tha atyre: pjell në përkash, cili ju dofteu juve të ikni nga zemërimi që vjen. Le të ndalojmë këtu për këto grupime, grupi i farisejve dhe i saduqejve. Do t'i shikojmë dhe në vende të tjera të Ungjillit dhe ky grup gjithmonë do ishte një grup problematik, grupi që do kritikoj më shumë nga Zoti Jezu Krisht dhe ishte grupi më armiqësor kundër Krishtit, derisa ata në fund fare do mblidhen dhe do të akuzojnë Krishtin si blasfemus dhe do jenë shkaktar të kryqëzimit të tij. Po kush ishin farisejt? Farisejt ishin mbrojtësit e ligjit dhe traditës gojore të dhjetës së vjetër. Dhe ata dalloheshin nga të tjerë, dalloheshin edhe nga veshja e tyre, dalloheshin edhe nga mënyra se si qëndronin në popull, gjithmonë kërkonin vendet e para, bënin lutje me gjeste për të dukur dhe vetë emri farisej do thotë ishin të ndarë. Ata kishin një autoritet të madh të popullit, sepse populli mendonte se këta ishin besimtarët e vërtet që e zbatonin ligjin. Ata ishin komplet të ndarë me gjithë kulturat e tjera pagane, si kultura greke dhe romake, dhe do dim se farisejt, pavarësisht se kishin këtë performancë që në pamje të parë dukej shumë shpirtërore, farisejt ishin hipokrit dhe prandaj dhe Zoti do t'i qortonte, sepse të tjera thoshin dhe të tjera bënin. Por kemi edhe grupin tjetër, grupin e saduqeve. Ndryshe nga farisejt, saduqejt ishin liberal. Ata aq më tepër nëpërmjet tyre ose të familjeve tyre zgjidheshin edhe organet më të larta të Sinedrit. Sinedri është vendi ku mblidheshin krerët, pra kryepriftërinë dhe priftërinë dhe bënin gjykim tek populli i Izraelit për mbarvajtjen e ligjit. Dhe nga familja e saduqeve dilnin dhe kryepriftërinë. Ata ishin aristokratë, ishin njerëz të pasur, ishin njerëz liberal, simpatizonin kulturën helene dhe nuk e pranonin të gjithë shkrimin e shenjtë, por pranonin vetëm Pentautekun ose 5 libërshin
dhe mohonin gjalljen e të vdekurve, mohonin pavdekshmërinë e shpirtit, ekzistencën e angjëve, dhe pra kishin një besim të gjymtyr. Por këta kishin një marrëdhënie edhe me autoritetet romake dhe në një farë mënyrë nuk shikoheshin me simpati nga populli i Izraelit. Dhe si thash, këto dy klasa erdhën edhe tek Johan Parentse Pagëzor për të dëgjuar predikimin e tij. Por çfarë ju thaj? Bjell në përkash. Shikoni se Johani ishte i drejt për drejt kur fliste me të gjithë njerëzit dhe duke mos parë tek autoriteti i njerëzve dhe ideja që ata kishin për vete. Ai i thoshte atyre pjell në përkash. Fjala pjell në përkash ka një kuptim alegorik, pra sepse në përka mbasi pjell ato klysht e vet ose gjarprit e vet, këto në përka të vogla janë helmuse njësoj si nëna e vet, madje më helmuse, sepse kështu i ka krijuar Zoti dhe natyra që të mund të rezistojnë nga armiqt. Kështu që edhe këta, pra farisenë dhe saduqejtë, ishin pjell në përkash, do thonë i ngjanin prindërve të tyre, kishin të njëjtin helm shpirtëror si prindërit e tyre, sepse ashtu si prindërit e tyre kundërshtuan profetët, vranë dhe profetët, edhe këta do të vinte dita që do ngrishin kundër atij që ishte mbi të gjithë profetët dhe do përmbushje gjithë ligjin e profetët, aq më tepër edhe kundër birit të Perëndis, birit të njerit, pra kundër Mesias. Prandaj dhe Johan Parentse Pagëzor i paralajmëron pjell në përkash. Pra kush ju mësoi juve të ikni zëmërimit të Perëndis? Dhe tham pak më përpara, të vetmit njerëz që Zoti gjykoi dhe kritikoi ashpër ishin këta farisenë dhe saduqejtë. Zëmërimit. Pra Johan Parentse Pagëzor thotë që ju keni ndezur zëmërimin e Perëndis, sepse Perëndia përveç se është dashuri, është dhe drejtësi. Dhe ky zëmërim i Perëndis do binte mbi këta njerëz. Dhe aq më tepër duhet dim se edhe në atë kohë, siç e tham, populli i Izraelit ishte i pushtuar nga romakët dhe pushtimi i romakëve tregonte zëmërimin e Perëndis mbi Izraelin. Dhe vazhdon në vargun 8 na thuhet: bëni pra pemë të vyera për pendim. Pra jepni frutat denja pendimi. Tham që Johan Parentse dhe Pagëzor e filloi predikimin pendohuni se ofruan mbretëria e qiejve, dhe tham që pendimi është një ndryshim i të menduarit dhe të jetuarit. Edhe këta njerëz që kishin një ide të lartë për veten dhe shikoheshin me simpati nga populli, duhet pendoheshin, sepse në sytë Perëndis ishin mëkatarë dhe ishin mëkatarë më të mëdhenj se marrin përgjegjësi për popullin. Pra dinin, kishin dije, por e përdorin për keq dhe duke e drejtuar keq dhe popullin e Izraelit. Dhe këta të parët duhet bëni vepra të denja pendimi, fruta pendimi. Pra pendimi nuk është thjesht një më fal, është të ndryshosh jetën dhe të bësh të kundërtën e mëkatit. Ose si thot dhe Apostulli Pavli, të japësh frutat e Shpirtit të Shenjtë, dashuri, gëzim, zemërgjerësi, ëmbëlsim, mirësi, besim, vetëpërmbajtje. Në qoftë se njeri i ka këto, atëherë vërtet ai është i penduar. Nuk është i penduar ai njeri që thot: "Më fal o Zot, më falni jo njerëz", dhe vazhdon të bëjë të njëjta gjëra. Dhe në vargun 9 na thuhet: "Dhe mos shkoni ndërmend të thoni në veten tuaj: Atë kemi Abrahamin, sepse po i them juve se Perëndia mundet edhe nga këta gur t'i ngre fëmijë Abrahamit." Na paraqitet personazhi i Abrahamit, folëm dhe në emisionin e parë për Abrahamin, dhe Perëndia kishte bërë një premtim Abrahamit dhe do të caktoj një beslidhje time mes teje dhe meje dhe gjithë pasardhësve të tu, nga një brez në brezin tjetër. Kjo do të jetë një beslidhje e përjetshme, në cilën unë do të marr përsëri të jem Perëndia yt dhe i pasardhësve të tu mbas teje. Pra, dim që Izraeli vinte nga fisi i Abrahamit, Isaku dhe Jakobit, dhe nga 12 princat ose fëmijët e Jakobit. Dhe nga këta 12 vinte dhe gjithë Izrael që përbëhen nga 12 fise. Pra ishte një popull i zgjedhur. Por izraelitët kishin krijuar një ide të gabuar. Duke qenë se ata kishin lidhje gjaku me Abrahamin, mendonin se kjo lidhje gjaku do t'i bënte të preferuar tek Perëndia. Por dim që nga Abrahami kishte lidhje gjaku edhe populli tjetër, populli arab, ose populli ismailit. Por dim që këtij populli nuk i dha premtimi, pra premtimi u dha vetëm Abrahamit nëpërmjet Isakut, Jakobit dhe tek Izraeli. Pra lidhja e gjakut nuk ka preferenca tek Perëndia. Perëndia ka një tjetër beslidhje që vendosi tek Abrahami nëpërmjet besimit
të Abrahamit. Prandaj dhe apostulli Pavli i thoshte, jo të gjithë ata që janë nga Abrahami janë të Abrahamit, por ata që kanë besimin e Abrahamit. Kështu që izraelitët duhet kuptonin se duhet ishin dorë nga mendësia e gabuar me që kishin lidhje gjaku me Abrahamin, ata ishin të preferuar nga Perëndia, sepse Perëndia dhe nga këta gur mund t'i ngjerë bij Abrahamit. Çfarë thot Johan Parenci Pakzor? Thot që Perëndia dhe nga këta gur, dhe këtu e ka fjalën për kombet. Pra kombet që ishin si gur të pa shpirt, pa besim, Perëndia mund t'i bëj ata bitë Abrahamit, dhe dim që nga kombet pasaj erdhën edhe shumë gur që u bën gur të gjallë, dhe me këto gur të gjallë, pra me këta besimtar, u ndërtua dhe kisha e Krishtit. Dhe të dashur me Krishtin, këto fjalë që Johan Parenci dhe Pakzori i tha në atë kohë e Izraelit, fariseve, saduqeve dhe gjithë popullit, janë dhe fjalë që na thuhen edhe neve sot. Dhe ndoshta nëse do të dëgjonim këto fjalë që thot Johan Parenci Pakzor, pjell në përkësh, kush ju mësoi juve të ikni zemërimit Perëndis. Ndoshta do na duken fjalë të rënda, por na shkojnë për shtat, sepse nëse neve duhet kujtojmë se çfarë bën prindrit tan kundër Zotit, kundër kishës, kundër besimit, shkatruan tempuj, vran priftërinë, kuptohet, nuk e bën ata drejt për drejt, por nëpërmjet pushtetit, dhe ata e pranuan atë pushtet, e duartokritën atë pushtet. Pra, të thotë që duhet bëjmë kujdes. Neve sot jemi në një kohë tjetër, Perëndia na i fali mëkatin e prindëror, pra atë mëkat që bëm në kohën e ateizmit, por ne nuk do të bëjmë të njëjtat veprime si prindrit tanë, si bjet jemi si ata pjell në përkash, pra të bëjmë të njëjtën gabime. Duhet të bëjmë vepra të denja pendimi. Këtë na thot Johan Parenci Pakzor edhe neve sot. Dhe aq më tepër, mos mendojmë se duke patur një lidhje gjaku nga ana e besimit, pra lindim në një familje të krishtere orthodokse, ose kemi njerëz që ka shërbyer në kish, mund të kenë qenë episkop, mund të kenë qenë priftërin, ose mund të jenë, dhe bollë që kemi këtë lidhje gjaku, Perëndia do ketë një preferencë ndaj nesh. Gabohemi. Nuk ka lidhje gjaku në kish. Si thuhet tek Zoti, nuk ka nipë dhe mbesa, ka vetëm bi. Pra, vetëm nëse kemi një marrëdhënie atë bir me Perëndin, atë vërtet ne jemi të preferuar e Zotit. Ndryshe, lidhjet e gjakut nuk funksionojnë fare. Prandaj këto fjalë na drejtohen edhe neve, sepse Perëndia mund të bëj edhe nga këta gur. Pra, ata që neve sot i shohim larg kishës, që ne mendojmë se nuk kanë lidhje fare me krishterimin, ata pra mund t'i thresi Perëndia dhe t'i bëj besimtar. Dhe neve që mendojmë me një mendësi të gabuar, thjesht tradicionale, neve mund të përjashtohemi nga kisha si gjë e papërdorshme. Dhe vazhdon vargu 10 dhe na thotë: dhe tashti dhe sopata ri pra rrënjës së drurve, çdo dru pra që s'bën pemë të mirë pritet dhe hidhet në zjarr. Sopata ri pranë rrënjës së drurve. Sopata është simboli i drejtësisë Perëndis. Ashtu si vepron një njeri që ka kultivuar një kopësht, dhe kur shikon që pemët që ai ka mbjell nuk japin fruta, patjetër që ai do t'i pres, sepse kërkon të mbjell pemë të tjera. Edhe neve jemi mbjell në këtë jetë si pemë frutore, pra jo pemë dekorative, pemë frutore, secili do t'japi një frut sipas dhuntisë që i ka caktuar Zoti. Nëse ne nuk do japim fruta, atëherë Perëndia do vi dhe do na pres, pra do vi vdekja që do na ndaj nga kjo kohë dhe hapësirë, dhe pastaj neve do shkojmë në një vend tjetër, në vendin e zjarrit dhe të mundimit që është ferri, ashtu si përfundon një dru e një pemë që nuk jep fruta. Dhe vazhdon, çdo dru pra që s'bën pemë, pra janë ata njerëz që s'kan fruta pendimi, dhe këta, si thot Johani, do t'hidhen në zjarr dhe ka fjalën për ferrin. Vazhdon përsëri në vargu 11 të kapitullit të 3 na thuhet: unë pakzoj juve me ujë për pendim, po ju ja ai që vjen pas mesh më i fortë se unë, të cilin nuk jam i Zotit, ti mbaj këpucët, ai do t'ju pakzojë me frymë të shenjtruar e me zjarr. Tani shënjon Parenci Pakzor thot: unë ju pakzoj juve me ujë për pendim. E tham edhe më sipër që Johan Parenci Pakzor pakzonte në shenjë pendimi, sepse pakzimi i vërtet ishte ai pakzim që do urdhëroi Krishti me ujë dhe me frymë të shenjtë. Ashtu si edhe Zoti i urdhon pasaj nxënësit mbas ngjalljes, shkoni dhe pakzonin e mërtatit, të birit edhe të shpirtit shenjtë. Ky është pakzimi i vërtet, pra që bëjmë në kishën tonë ortodokse, me ujë dhe me shpirt të shenjtë. Ky na bashkon
me Zotin. Dhe Ioan Parentesi thoshte në shenjë përurësie që unë nuk jam i ndenjë ndaj atij që vjen mbas me që ishte përpara meje, sepse Krishti si Perëndi ishte përpara Ioan Parentesit e Pakëzor, por si njeri ishte 6 muaj më mbas, por unë thot Ioan Parentesi Pakëzor nuk jam i ndenjë t'i zgjidh tek kputuceve ose t'i mbaj kputucet. Kjo është detyra e një sklavi ndaj Zotërisë. Pra as të jem sklav i Mesias, i Krishtit, unë nuk jam. Një nga virtutet e mëdha që kishte Ioan Parentesi Pakëzor ishte përurësia e tij. Ai ishte nga figura më të mëdha dhe profeti më i madh i popullit Izraelit, por siç na thotë dhe Zoti Krisht në një vend tjetër të Ungjillit, është njeriu më i madh që ka lindur nga barku i gruas. Pra është njeriu më i madh nga njerëzit, përsëri ai ishte njeri shumë i përulur, sepse ishte i vetëdijshëm që gjithçka që kishte e kishte nga Perëndia dhe misioni i tij ishte zëri që të lajmëronte fjalën e Perëndisë dhe të ishte pararendës ai që do thoshte dhe do lajmëronte popullin që Mesia po vjen. Dhe vazhdon në vargun 12 na thuhet ai ka lopatën ndër dorë të tij dhe do të qëroj lëmin e tij dhe do të mbledh grurin e tij në grunar, po kashtën do ta djeg në zjarr të pashuar. Ioan Parentesi Pakëzor na flet për Krishtin si një bujk, dhe ne dim edhe tek shëmbulltyra e bujkut që na thuhet dhe doli bujku dhe olli farë. Por Krishti nuk është vetëm bujku që hedh farën, po është edhe bujku që mbledh prodhimin. Dhe ashtu si hidhet ajo fara e grurit dhe pastaj rritet dhe piqet dhe vjen korja, do vi një ditë që Krishti do kërkojë llogari nga njerëzit. Dhe gruri, pra besimtarët do t'i mbledhin në grunar, në mbretërinë e Zotit, dhe kashtën, ai që është e pavlefshme, do ta hedhë në zjarr që është ferri. Prandaj do dim që kemi një kohë që quhet koha e mëshirës, koha ku Zoti na thret, na duron, por do kemi dhe kohën e gjykimit e drejtësisë së Perëndisë, ku njerëzit në atë kohë do ndahen nga të mirë dhe nga të këqij, nga besimtar ose të pabesë. Dhe këtë gjyq do ta bëj Isu Krishti, sepse gjithë gjyqin ati ja la birit të tij, sepse është dhe bir njeriu. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në vargje të tjera të kapitullit të 3, ku na thuhet atëherë Jesusi vjen nga Galilea ndë Jordan te Johani që të pagëzohet prej atij. Pra te Ioan Parentesi Pakëzor kishin ardhur shumë për të pagëzuar. Dhe midis tyre vjen dhe Isuj. Isuj deri në atë kohë, siç tham, nuk njihej, ai mendoi se ishte biri i Marangozit, por ai ishte biri i Perëndisë, i bërë bir njeriu. Dhe Isuj erdhi në Jordan tek Johani që të pagëzoi edhe ai. Por pse duhet pagëzoi Zoti Krisht në lumin Jordan? Patjetër që ka një kuptim kjo. Dhe këtë do ta shikojmë në vargun më poshtë. Në vargun 14 na thuhet, po Johani ndalonte atë duke thënë, unë kam nevojë të pagëzohem prej teje e ti vjen tek unë. Johani ishte profet, pra ishte mbushur me shpirtin e shenjtë që nga barku i nënës. Tek Ungjilli sipas Lukait na thuhet kur Vigjesha zonja Shëmari që ishte mbasur nga shpirti i shenjtë dhe brenda saj fjala e Perëndisë po mishëroi, kur vajti dhe i bëri vizitë Elisabetës, kushurisë së saj, Elisabeta tha më lëvizi foshnja në bark. Pra, si kuptohet kjo? Dim se foshnja deri në afër muajit të 9 ri me kokën lart. Por kur afron muaji 9 vjen me kokën poshtë që të dalë. Por Johani, që ishte në muajin e 6 si embrion tek nëna vet, bëri një lëvizje, shkoi me kokë poshtë, pra bëri një metani, një përulje, sepse Johani që profet që në barkun e nënës, që me shpirtin e shenjtë që në barkun e nënës. Tu kemi një të vërtet madhe që embrioni është një njeri i gjallë që kupton ashtu si kuptojnë dhe njerëz të tjerë pavarësisht për masave, folëm dhe në emisionin e kaluar kundër abortit. Pra vrasja e një embrioni është vrasja e një njeriu. Por le të vim tani këtu tek Johani, duke qenë i mbushur me Shpirtin e Shenjtë, kuptoi se ai që po vinte nuk ishte si mëkatarët e tjerë, përkundrazi, ai ishte i pamëkatshëm, ishte biri i Perëndisë, ishte Mesia, Krishti i Izraelit. Prandaj dhe Johani i thot, ti do të më pagëzosh mua. Johani u ndërgjegjësua për mëkatin e vet. Pra, pavarësisht se Johani ishte profet dhe pagëzor dhe e ftonte popullin e Izraelit për pendim, edhe Johani kishte mëkatet e veta. Kush është mëkati i Johanit? Mëkati së gjyshor. Ai mëkat që trashëgohet te gjithë brezat, pra mëkati i Adamit dhe Evës. Pra,
Pavarësisht se Johani bën një jetë larg mëkatit, në shkretir, një jetë angjëllore, pavarësisht ai kishte mëkatin së dhe kishte nevojë për shpëtim, pra kishte nevojë për Mesian, për Krishtin. Prandaj thot, unë duhet pagëzohem prej teje. Por dhe Jesui u përgjigj tha, lëre tashti, sepse kështu ngjan neve të mbushim çdo drejtësi. Atëre e la atë. Shikoni se Krishti e urdhron tani. Lëre, pavarësisht se ti je i ndërgjegjshëm për gjendjen tënde mëkatare dhe ke nevojë për shpëtim, tani lëre. Tani do bëjmë një tjetër gjë, ashtu siç e ka urdhëruar drejtësia e Perëndis. Pra ti duhet më pagëzosh mua. Dhe Johani u bind urdhit të Krishtit edhe e pagëzoi Krishtin. Dhe Jesui si u pagëzua për një herë doli nga ujit dhe ja tek u hapën qiejt dhe pa frymën e Perëndis duke zbritur po si pëllum e duke ndenjur mbi atë. Tani Zoti Krisht u pagëzua nga Johani në lumin Jordan. Pagëzimi është zhytje komplet në ujë. Prandaj edhe Kisha Orthodokse pagëzimin kanonik ka zhytje me ujë dhe nuk pranon pagëzimin me spërkatje, vetëm në disa raste kur personi është i smur dhe nuk mund të ngrihet ose në një vend që nuk ka ujë. Domethënë, vetëm tilla raste. Në raste ku kemi një situatë normale, atëherë pagëzimi kanonik është pagëzim në zhytje në ujë dhe 3 herë në emërtatit, birë dhe shpirti i shenjtë. Ashtu siç u zhyt edhe Krishti tërësisht në ujë, sepse pagëzimi është një simbol i vdekjes edhe i ngjalljes. Por kush ishte arsye që Krishti erdhi të pagëzojë në lumin Jordan nga Johan Pagëzori? Patjetër. Arsyeja është se Krishti e parë nuk ishte mëkatar dhe nuk ishte nevojë të pohonte mëkatet e tij dhe të pagëzojë. Por erdhi që të identifikohet me mëkatarët, të bashkohet me mëkatarët. Dhe dim që ashtu si Krishti në moshën 8 ditëshe u rrethpre, ashtu siç bënte ligji i dhjatës së vjetër, sepse rrethprerja kishte një kuptim simbolik. Me anë të rrethprerjes rrethpritej fara e mëkatit, që trashëgohet nga brezi në brez. Dhe kjo rrethprerje e Krishtit ishte ajo rrethprerja e vërtet që do ta ndërpriste farën e mëkatit tek brezat njerëzor. Por edhe pagëzimi tregonte se shpëtimi i popullit Izraelit dhe pastaj gjithë kombeve do vinte nëpërmjet vdekjes vullnetare të Krishtit, sepse thamë më përpara që pagëzim do thotë vdekje dhe ngjallje. Prandaj dhe Krishti erdhi të identifikohet me mëkatarët. Apostulli Pavli në letrën e tij thotë, sepse ai që nuk kishte mëkat, u bë mëkat për ne, që të shfaqet drejtësia e Perëndis në atë. Pra, që Krishti mori mëkatet tona dhe këto mëkatet tona ai do t'i çonte në kryq dhe do vdiste vullnetarisht për të shkryer mëkatet tona. Prandaj arsye e parë erdhi që ai të identifikohet me mëkatarët. Por kemi dhe një arsye tjetër. Dim që kur Zoti Jezu Krisht u pagëzua në lumin Jordan, kemi theofanin ose shfaqjen e Perëndis, sepse Johan Parenci dhe pagëzor, siç do shikojmë më poshtë, pa 3 persona hynor. Dëgjoi zërin e Atit, pastaj ai pa birën e Perëndis dhe bin njeriu në lumin Jordan, pa dhe shpirtin e shenjtë që zbriti si pëllumb mbi Krishtin. Dhe përsëri tek Ungjilli sipas Lukait na thuhet, dhe pash frymën duke zbritur nga qielli si një pëllumb dhe ndenjë mbi të. Dhe unë nuk e njihja, por ai që më dërgoi të pagëzoj me ujë më tha, ai mbi të cilën do të shikosh se do zbret fryma, është ai që pagëzon me frymë të shenjtë. Pra, shenja që Johan Parenci pagëzor do të sigurohej që ai ishte Mesia, ishte të shikonte shpirtin e shenjtë që do zbriste si një pëllumb. Dhe vërtet, kur Krishti u pagëzua, shpirti i shenjtë u shfaq si një pëllumb dhe qëndroi mbi Krishtin. Fjala pëllumb do thotë si një pëllumb, sepse shpirti i shenjtë nuk ka pamjen e pëllumbit, është një shpirt i pastër, shpirti i Perëndis që buron nga Ati, që adhurohet bashkë me Atin dhe me Birin, është personi i tretë i Trinisë së Shenjtë, por është një shfaqje simbolike e shpirtit të shenjtë si pëllumb, sepse pëllumbi është simbol i paqes. E kemi nga përmbytja e Noës, pra Noja për të parë që Perëndia kishte vendosur paqen me botën, dërgoi pëllumbi dhe pëllumbi u kthye atij me një deg ulliri, dhe kjo është simbol i paqes që mbahet edhe sot. Por pëllumbi është dhe një shpend që rri me njerëzit, pavarësisht se njerëzit han pëllumbin ose si them zogjtë e pëllumbit, përsëri pëllumbi bën folet tek njerëzit. Kështu dhe shpirti i shenjtë, pavarësisht se dhe njerëzit nuk e duan, prap ai vjen me butësi, me mirësi brenda
njerëzve dhe bën folen në zemrat e njerëzve. Prandaj dhe Shpirti i Shenjtë që do zbrisë tani në botë, në fillim te Krishti dhe pastaj nëpërmjet Krishtit të gjithë besimtarët, shfaqet si një pëllumb. Dhe arsyeja tjetër pse Krishti erdhi u pagëzuar në lumin Jordan është se ai shenjtëroi ujërat. Dim që bota është krijuar nga 4 element, ujë, zjarr dhe ajër. Dhe elementi bazik, 70% e botës është ujë, dhe organizmi ynë pothuajse ka 70% ujë. Dhe kur Adami dhe Eva dëgjuan gënjeshtrën e djallit, atëre mbasi djalli i mashtroi ata, mori pushtet mbi gjithë krijimin dhe u fut në ujëra. Si themi, ja deti i madh i gjerë, aty janë shtëpitë pa numër, që voglat nga aty është dragoj që krijove për të luajtur me të. Pra, djalli ri në ujëra, pse? Sepse i fshihet zemërimit të Perëndis, sepse djalli nuk ka trup material siç kemi ne dhe kërkon gjithmonë të fshihet Perëndis që është i kutë ndodhur, prandaj futet në ujëra, futet në dru, futet në njerëz, futet në kafsh, por u fut në ujëra për të helmuar ujërat me prezencën e tij mëkatare. Prandaj edhe ne shikojmë që uji prishet, uji qelbet. Dhe pse ndodh kjo? Ndodh sepse djalli rri në ujëra. Dhe kur neve bëjmë shërbesën e ajazmos së vogël ose ajazmos së madhe, pra ujin e bekimit të vogël ose ujin e bekimit të madh, shikojmë që uji nuk prishet. Kjo ndodh vetëm në kishën ortodokse, sepse vetëm në kishën ortodokse është i plot hiri i Shpirtit të Shenjtë. Dhe pse nuk prishet ky ujë? Sepse aty qëndron Shpirti i Zotit. Prandaj uji bekuar që ne marrim është një shenjë se si ka qenë bota para krijimit dhe si do bëhet përsëri bota me ardhmen e dytë të Krishtit. Dhe Zoti pra hyri në ujëra për të shenjtëruar ujin, për të shkatruar folet e demonëve dhe na i dha ujin bashkë me Shpirtin e Shenjtë si një mjet pastrimi, ashtu siç na tha Krishti. Vetëm ai që pagëzohet me anë të ujit dhe me frymën, vetëm ai do shpëtojë. Prandaj dhe ne kur shkojmë të pagëzohemi, marrim elementin e ujit, që është simboli i jetës, por edhe simboli i shkatrimit, dhe ky ujë bëhet i vlefshëm vetëm kur bashkohet me Shpirtin e Shenjtë. Dhe një gjë tjetër, Zoti Krisht shkoi të pagëzohet në lumin Jordan për të na dhënë shembullin. Pra nëse juve doni të bashkoheni me Perëndin, duhet të rrëfeni mëkatet tuaja dhe duhet të pendoni dhe të pagëzoheni. Vetëm në këtë mënyrë mund të shpëtoni, si tha Zoti. Vetëm ai që do besoj dhe të pagëzohet në emër të Atit, Birit, Shpirtit të Shenjtë do shpëtojë. Ai që nuk do besojë do dënohet. Prandaj, pagëzimi është misteri i hyrjes në kishë dhe shembullin na i tregoi vetë Isu Krishti. Dhe vazhdojmë në vargun 17 dhe na thuhet dhe ja një zë nga qej që thoshte: "Ky është biri im i dashur që e kam pëlqyer." Pra, shfaqet tani zëri i Perëndis. Kemi disa raste që shfaqet zëri i Perëndis. E para u shfaq në pagëzimin e Zotit, zëri i Perëndis i Atit u shfaq në metamorfozën e Krishtit në malin Tabor, kemi dhe zërin që u shfaq para se Krishti të shkojë dhe të kryqëzohet. Dhe ky zëri i Perëndis u shfaq dhe tha: "Ky është biri im i dashur, që e kam pëlqyer." Pra, dëshmia për Krishtin nuk erdhi nga njerëzit, as nga Johan Parenci pagëzor, po erdhi nga vetë Perëndia atë. Ky është biri im i dashur. Dhe Isu Krishti erdhi në tokë si biri i Perëndis dhe si biri njeriut. Dhe ashtu siç na thuhet dhe tek Ungjilli sipas Johanit, aq shumë me deshi Zoti botën, sa dha birin e tij, që kushdo që të besojë tek ai mos të mbas, po të ketë jetë të përjetshme. Prandaj, të dashur me Krishtin, shpëtimi i Izraelit dhe i gjithë kombeve vjen duke besuar në birin e Perëndis, Isu Krishtin, i cili u bë njeri për shpëtimin ton. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.